raportusi për Ballkanin thotë ti bëjmë presion serbis të dorëzoj Radoj Çiçi në Kosovë, pra ta ekstradoj që ai të përballet me drejtsinë. Nga ana tjetër, ky qëndrim i Lajçak edhe i Komisionit Evropian. Unë mendoj se Kosova duhet të qëndrojë në kursin e vet, në atë që kanë nisur deri tani. Arsyeja kryesore është sepse ky është një moment shumë i mirë strategjik për Kosovën. Nuk mundet që të pranojmë që nga njëra anë, ndërkohë që gjithë bota për shembull dënon sulme terroriste që janë duke ndodhur në një vend tjetër, dhe sulme terroriste dhe ato të financuara, pra është terrorizëm financuar nga një shtet tjetër, të ignorohet. Hamas Izrael. Po, po i referohesh Hamas. Pra, të po referohesh këtë drejt. Dhe nga ana tjetër, neve të ignorojmë të sulm terrorist që po ndodh, si thua, në Baçën tonë, në shqiptarëve në Kosovë. Është shumë e rëndësishme që jo vetëm kjo të jetë pjesë e negociatave për mendimin tim, por është shumë e rëndësishme që madje kjo të përdoret si argument për të pasur sanksionet të targetuara ndaj Serbisë dhe për të kthyer fletën dhe për të thënë që problemi në këtë rast është Vučić dhe regjimi i tij kriminal, i cili jo vetëm ka vazhdon të qëndrojë në Serbi, por për fat keq ka ngritur një gjiriz të korrupsionit dhe të krimit organizuar në veriun e Kosovës, e cila nuk do ta lejonte kurrë këtë shtet që të zhvillohej. Dhe çfarë do lloj hapi që do të bëhej pa e marrë këtë në konsiderat, qoftë nga Bashkimi Evropian, do ta bënte Kosovën një kafshat të helmuar dhe të pamundur për të mundur të antarësuar siç duhet në Bashkimin Evropian. Po mirë, si e komenton faktin që i është kërkuar Kosovës ta hedhi pas këtë situatë? Ndërkohë meqense krijova një paralelizëm, Izraelit jepet mbështetje për mos ta hedhur pas një sulm terrorist. Janë shifrat, pra jetët e humbura apo forca dikton të drejtën në marrëdhënien ndërkombëtare? Domethënë, ajo është shpreha e vjetër e duke ditit në dialogun me Ljan, të fortë do bëjnë atë që duan dhe të dobët do pranojnë atë që duhet. Për fat keq ekziston gjithmonë dhe do vazhdoj të ekzistojë në çështjet e marrëdhënieve ndërkombëtare. Dhe thën këtë, është shumë e nevojshme që së pari një herë qeveria e Kosovës të mendojë me kokën e vet. Kuptohet ka një farë hipokrizie, është shumë e nevojshme që kësaj hipokrizie ti drejtohet gishti dhe vërtet të saktësohet se si është e mundur që Kosova për gjëra të vogla, domethënë gjëra shkelje të vogla të papërfillshme, është duke u vënë në një presion të llaktarshëm dhe nga ana tjetër Serbia pasi rrëmben policë në territorin e Kosovës, pasi shkakton protesta, në protesta të cilat janë të furnizuara me armatim nga Serbia dhe plagosen vetë ushtarakët e NATO-s që janë atje brenda në territorin e Kosovës dhe së fundmi organizon, sponsorizon një sulm terrorist në territorin e Kosovës, të mund të kaloj e pa lagur nga këtë gjë. Unë nuk e di. Harojeni ju, zëre se s'ka ndodhur. Është absolutisht e papranueshme, mendoj se ne duhet t'ia drejtojmë gishtin kësaj gjëje. Është duhet të jetë fundit herë që Vučić mat pulsin e Kosovës.